Dua Lipa po blen të tjera vila luksoze në bregdetin e jugut, ja ku po investon. Këngëtarja shqiptare me fam botrore Dua Lipa zgjedh prej vitesh tashmë bregdetin e jugut të Shqipërisë për të kaluar pushimet gjatë verës. Dua është një promotore e madhe trojeve shqiptare dhe ka dhënë një ndim të konsiderueshme për artistët shqiptar për të arritur suksese më të mëdha. Tashmë nuk është sekret se Dua Lipa është pronare një vile në një resort në Sarand. Por si pas gazetares Clotilda Harka, Dua Lipa planifikon të blej edhe prona të tjera në jug. Harka pretendon se Dua Lipa do të investoj në plazhin e Jalës, duke se ajo peshtrin territorin edhe më në shumë në jug të Shqipërisë, sepse ka ardhur dy herë këtë verë pasi është duke parë për të blerë disa vila të tjera luksoze, këtë herë në një tjetër plazh në Jalë. Po investon në Jalë dhe kjo është arsyeja pse po vjen më shpesh dhe duket sikur do të ketë rezidencat e saj në çdo bregdet të jugut deri tani, ka thënë gazetarja.